Nderuar dëshikues të ftuar në studio për të komentuar që në kryet herës të rezultatet të censusit, vlera e cilave shkon për te i publikimin thjesht të statistikave, por edhe përdorimit në politika ekonomike dhe sociale, në studio kam ftuar Ministrin e Inovacionit të Teknologjisë, Informacionit dhe Komunikimit, zotin Genc Pollo. Mirëmbrëma, zoti Pollo. Mirëmbrëma, faleminderit. Në cilësinë edhe të kreut, le të themi të komisionit, i cili ndoqi nga afër punën për realizimin e censusit, i suksesshëm në objektivin që i kishit vënë vetes? Mendoj që po. Mendoj që është bërë një punë e madhe, e kujdesshme, e mundimshme, që dha rezultatet e veta, të cilat sot u prezantuan në një mënyrë pak a shumë të detajuar nga Instituti Statistikave. Dhe gjithkujt mund t'i pëlqej ta quaj punëve të suksesshme, herë me drejt, herë jo, kur ka dëshmitar një palë të tretë besueshme, është edhe më mirë. Dhe në prezantimin që u bë sot të rezultateve të detajuara, po jo të gjithave, do dalin vitin e ardhshëm të tjera, të detajuara të censusit të popullsisë dhe banesave, kishin përfaqësuesit e Komisionit Evropian, i cili financoi pjesën e Luanit, ka kushtuar mbi 14 milion euro. I gjithë procesi, dhe për drejtori i Eurostatit, organit statistikor të bashkimit Europian, normet e cilit, regullat e cilit, kriteret e cilit, procedurat e cilit janë zbatuar dhe nga censusi shqiptar. Dhe fjalet e drejtorit Everett kanë qenë nga më të mire duke e krahasuar këtë census në aspektet të ndryshme me atë të vendeve më të zhvilluara, duke përmendur Australinë, vende të tjera edhe jashtë, po edhe brenda bashkimit evropian. Pra ka patur një monitorim të plot për gjatë realizimit të tij gjithë procesit. Ka qenë një ndër kushtet e financimit dhe bashkëpunimit, nuk ndodh vetëm në Shqipëri, ndodh në të gjitha vendet e tjera ku është e nevojshme të krijohet modernizimi i strukturës i organit statistikor, edhe në rastin e censusit. Popullsisë dhe banesave, është bërë censusi i ndërmarjeve, përfundoi këtë vjesht a i ndërmarjeve bujësore, pra janë tre të tila, po zhurmë në publik njëhet më shumë, për arsye specifike, censusi popullsisë, janë bështetur nga Bashkimi Evropian, dhe janë bërë me normat e tyre, për atët popullsisë dhe banesave ka patur lavdërimet më të mira, edhe nga Eurostati, kush mediat që qëndruan deri në fund dhe patën durim të dëgjonin fjalimet, që fjalimet statistikore nuk është se janë dhe shumë interesante me të drejtën për gazetarët që duan të kapin lajmin, por kush ka patur durim të ndiqte fjalimin e katërt, mund ta ketë dëgjuar dhe mund ta ketë mbajtur shënim, mund ta ketë transmetuar, megjithëse mua nuk më rezulton që këto fjalë që për mua janë të rëndësishme, është një vlerësim nga i palë të tretë shumë serioze. Çka do të thotë që kishit nevojë edhe ju për të kumtuar një lloj besueshmërie, ndoshta sepse u druajtët nga polemikat e shumta që shoqëruan procesin? Shikoj, çdo gjë, domethënë, për mirë ose për keq, çdo gjë në Shqipëri, kur shtrohet në kontroversiale, kur bëhet objekt i një debati, na pëlqen të marrim një referencë të huaj. Kjo nuk është gjithmonë negative. Eurostati është praktika më e mirë që mund të ketë bota për çështje statistikore. Dhe në qoftë se ne asistohemi për tyre, apo marrim modelet e tyre, apo pranojmë monitorime e tyre nga njëherë deri në detajet e mikromenaxhimit, dhe pastaj dëgjojmë vlerësimet publike, mendoj që një vlerësim publik pozitiv i kësaj natyre duhet dëgjohet me vëmendje, dhe për gjithë ata që e njohin dhe se njohin që besueshmëria është e shtuar, është e përforcuar. Më ka bërë përshtypje gjatë fjalës tuaj, zoti Pollo, keni përmendur dhe nuk është hera e parë termin që rezultatet e këtij censusi janë përgjigja më e mirë për sharlatanët edhe ish oficiarët rrëshfetar. Çfarë kishit parasysh me këtë përceptime? Para se të bëhet censusi, mund të kujtohet aso kohë e kryetari i Këshillit të Lartë Drejtësisë, Kreshnik Spahiu, me shefin e tij apo pa, ndërmori një fushat kundër censusit duke përdorur terma shumë përçarëse midis popullsisë shqiptare, duke aluduar lloj-lloj teorie konspiracioni, që shqiptarët do pak ishin në dorrudheshin dhe nga 98% që është shifra që mbaj mend në censusin e fundit të vitit 1989, Ramizalia ishte gjallë dhe ishte në kryet shtetit. Atëherë ne do rrudheshim, shqiptarët do rrudheshin në 70% apo në 60%. Faktikisht, kjo u tregua një broçkull e madhe, ngriti shumë zhurmë, pati një pasqyrim mediatik. Krijoi një farklime, por nuk pati asnjë taban real. Në fakt, bëhet fjalë për ta kuptuar dhe publiku çështja e komsisë dhe e fesë, dy elementet opcional, pra jo të detyrueshëm, të vetmit,
të këti censusi, të cilët në këtë vetë deklarim mund silnin problem. Duke ditur se qëfar... Mund të silnin problem, sepse u supozua që do bëje presion, që ata që janë shqiptarë, që kanë lindur dhe kanë dëgjuar gjuhën shqipe nga prindrit e tyre, nuk do deklaroheshin si të tillë. Në fakt, nuk kemi surpriza në kuptimin që... Në fakt, ka patur disa vendime gjykatash në atë kohë për ndryshimin e kopsisë, shumë të dyshimta të cilat quan edhe në dhënien udhë të këtij lloji dyshimi, jo vetëm nga ana e zotës pa ju. Ka shumë probleme, po që nuk kanë lidhje dhe nuk kanë impakt mbi censusin, as 100 vendime gjykatash, as 1000 vendime gjykatash, sepse ne flasim për 2.82 milion banor në Republikën e Shqipërisë. Dhe edhe ato 1000 vendime gjykatash, 5000 po të bëhen, përqindjet nuk i ndryshojnë dot, sepse flasim për gati 3 milion veta. Flasim për statistika të mëdha, nuk flasim për rastet vogla. Rastet vogla mund të jenë problem, por nuk trajtohen nga censusi dhe nuk kanë të bëjnë me censusin. Vetëm një sharlatan mund t'i përzihej dhe t'i bëj bashkë ato, thjesht për të krijuar përshtypjen apo për të nxitur frikën apo për të nxitur fobira të ndryshme. Ajo që po them unë është që surpriza nuk patëm dhe ne kemi thënë vazhdimisht që nuk do kemi surpriza, çka ishte një pindje ime personale. Pra ju prisnit që në bazë të statistikave 83.2% ishin shqiptar, 0.87% grek, 14.7% pa përgjigje, 0.2% maqedonas është brenda parashikimeve tuaja. Më jepni pak kohë të sqarohet. Patjetër. Unë prisja që popullsia shqiptare të ishte pak a shumë në ato përqindje që ne kemi ditur nga censuset e mbajtur nga regjistrimet e edhe të përparshme, që është thash 98%. Mund të shkoj 1-2% më poshtë, mund të shkoj 1-2% më lartë, si çdo luhatje tjetër statistikore e kësaj natyre. Ajo që është paksa e re, do më thëmë paksa e papritur, nuk është përqindja e shqiptarve në të regjistruar në si banor të Republikës. Por është fakti që 15 apo 13, 15 për përkatësin etnike, mos gaboj, dhe 13 pik, afro 14 për përkatësin etare, nuk janë deklaruar, kanë qenë pytje opcionale, kanë të drejtën kushtetuese të mos përgjigjen, sepse e konsiderojnë këtë përkatësi, qoftë etnike, qoftë etare, si çështje e tyre, dhe nuk kanë detyrimin t'ja tregojnë shtetit, ose kanë të drejtën të mos ja tregojnë shtetit, jo të tjerët, vetëm këto dyja. Dhe e kam përdorë këtë të drejtë. Kjo është interesante, se në nuk e di, unë do më thënë, ne mund të supozojmë shumë. Janë efektet e zhurmës, janë bindjet e brëndshme, janë nevoja për të arruajtërët e private, janë pasojat ateizmit komunist, mund t'jenë shumë e shumë gjera. Duhet jetë objekt studimi, sepse gjithë kush mund t'ket një opinion për këtë, po është nevojët studiohet konkretisht. Ajo që është e konfirmuar, dalim të surpriza nuk do kemi dhe surpriza nuk patëm, është përqindja e shqiptarve. Si definohet shqiptari? Mund të ketë shumë mënyra, pa jo më bazike është e gjua. Se tjerat mund ndryshojnë. Mund ndryshoj dialektri, mund ndryshoj feja, mund ndryshoj disa zakone, mund ndryshoj guzhina diku, por gjua amtare është ajo që bashkon shqiptarët në Shqipëri, momenti kryesor i identifikimit, qoftë edhe me shqiptarët që jetojnë jashtë Shqipërisë. Dhe këtu është interesante sepse shifra shkon në nivel kuasi absolut. Ajo që do thoja unë është që ndërkohë që afro 14% nuk kanë deklaruar përkatësinë etnike, pothuajse 100%, pothuajse të tërë këta 14% për gjuhëmtare e japin shqipen. Atëherë është 99%. 99% kanë gjuhëmtare shqipen me deduksion 99% e të pyeturve, 99% e 2.82 milion banorëve rezident në Shqipëri janë shqiptarë, do të gjuhë e shqiptarë. Kanë gjuhë amtare, gjuhën shqipe. Kanë gjuhë amtare, gjuhën shqipe. Kështu që kjo i ullë disi dushimet lidur me qëfar dole deduksioni që mund bëhet për 14% që nuk ka preferuar t'japi përgjigje për çështjen e kompsis. Mendoj që është evidente, mendoj që është dukshme, mendoj që është e qartë, mendoj që nuk ka vënd për interpretime të lojeve tjera. Ndërko, po të flasim për ekstremizmin që përpiqet të përçaj urrejtje midis komuniteteve krahinore apo fetare brenda vendit apo me jashtë. Në fakt, kujtojmë pak këtu zoti Pono. Në momentin që bëhet censusi, u njoftuan nga shoqata që mbrojnë të drejtat e minoriteteve në Shqipëri, aty grek, që do të ndërmerrej një proces paralel
regjistrimi. Madje filluan shpërndajshin edhe formularë. Nuk kam kam dëgjuar fjalë të tilla. Shqipëria është një vend i lirë. Çdo komunitet, çdo organizatë që përfaqëson një grup etnik, grup social, një komunitet fetar, një diçka tjetër mund të bëj studime në terren. Mund të vjeli të dhënë në terren. Mund të bëj hulumtime si ta doj. Shqipëria është një vend i lirë me realitet politik edhe me kushtetutë. Unë flas vetëm për censusin që mban shteti shqiptar dhe që organizon qeveria Republikës Shqipërisë dhe që në bazë të ligjit ton, kemi adoptuar gjithmonë normat e Eurostatit, mbahet një herë në 10 vjet. U mbajt në 2011-ën, në 2011-ën, para 2001-shin para 10 vjetësh mbajtur gjithashtu, po nuk ishin këto dy pyetje, dhe do mbahet mbas 10 vitesh në vjesht ose diku në vitin 2021. Të kthehemi tek ekstremizmi. Ekstremizmi i përfaqësuar nga ata që unë mendoj pa i rënë shumë qafë, me të drejtë i quajtë a sharlatan shëtitës sot. Të cilën përmendën dhe pa rregullsi gjatë procesit. Nuk ju trëmbën vetëm kësaj lloj sjellje individuale shtetar, apo presionit, po dhe pa rregullsive. Ne atko flisim për parregullsi të anketuesve, mënyrës së ndërtimit të formularit, si ishin ndërtuar pyetjet dhe si adresoheshin ato. Me formularin ranë të gjithë palët dakord të konsultuarat. Për parregullsi ne nuk kemi konstatuar në gjë serioze, kuptohet, është një operacion që kryhet në çdo qytet, në çdo lagje të çdo qyteti dhe në çdo shtëpi të çdo fshati të vendit, në çdo me një armatë të madhe anketuesish që shkojnë në çdo shtëpi dhe që i më shënojnë për çdo njeri. Domethënë, nëse do ta gjesh gjilpërën kash me pakërpjekje dhe mund ta gjesh. Por nga për herë të parë është bërë një vlerësim post-census, që është një normë për të parë sa të sakt ishin ata anketuesit, pra kontrollorët e anketuesve, si është bërë, u morën me short disa kuadrate, do më thënë disa komunë, disa lagjet qyteteve dhe komuna, dhe ka dalë, është një verifikim i bërë bashkë me komisionin, me Eurostatin, me Komisionin Europian, dhe ka dalë që ata anketues kanë operuar tamam si pas procedurës shkruar. Kjo është bërë një muaj në nëndorë, në qofë se census ju mbyll në fund të shtatorit, fillim të fillim shtatorit filloj, fundi, do më thënë... Në të torë është realizuar, të vitit këlluar? Do më thënë, gjatë 4 jave përshkoj edhe për të ESA-i, ndërkoj që sa ishte ingrot, po e themi, në mes të nëndorë i derin dhe jetorë, mbaj mënd, u bëha jo post-census review, kontroli, se si kishin vepruar, dhe doli një raport shumë i knajshëm. Pra, leti, do më thënë, këto janë zhurma që ne gjithmoni ngrejmë, gjithmoni paragjykojmë, be që nuk jablen shumë edhe ti diskutojmë se nuk ka nëjë farë kredibiliteti. Dua të them këtë, një pjesë e popullsisë 13 apo 14-15% gjykuan që të mos deklarojnë fenë, mos deklarojnë etninë. Por, vetëm 0.7% e popullsisë ka refuzuar anketusit. Gjithë censusin? Ka refuzuar anketusit, pra nuk ka bërë gjithë censusin. Dhe shifër shumë e vogël, shifër më e vogël, shumë e vogël, e refuzimit se sa në vëndet e bashkimit e Europianë. Qka për mua të regon edhe se sa dhe, në më thënë, në qofë se të tërë janë apo nuk janë, por sa shkala ekstremizmi, në qofë se këtë 0.7%, ne konsiderojmë njërës që dhe gjënë një mesaj ekstremist edhe ndikohën, është vetëm 0.7%. Në qofë se të tërë e kam bërë për atë motive, se një pjesë mund të kënë qenë neglijent, një pjesë mund të kënë qenë, por 0.7% është pjesë e refuzimit. U vonuan pak shifrat në publikim, zotë Polo është njoftuar që do të ndodhte kjo gjë në qershor. Nuk jemi vonë. Jemi brenda një kohe të arsyeshme. Në mes të vitit kanë dalë shifrat preliminare, paraprake, pra ndër to mbahet mend shifra 2.82 milion banor rezident. Që shkaktoi një pak polemik dhe kjo zotë Polo dhe duhet ndalen pak. Dhe do instati do i shpallte në shtator. Nuk ishin të tëra shifrat e përpunuara dhe midis alternativës një set shifrash në shtator dhe tjetër në dhjetor, u gjykua bashkë me Eurostatin që t'i bëjnë të gjitha bashkë në dhjetor. Nuk kemi mbaruar akoma, do përpunohen edhe më thellë të shifra dhe do ketë publikime të ardhshme dhe të detajuara. Dhe më të detajuara, sektoriale. Duke i shërbyer dhe politikave për cilat census i krijohet, nuk është thjesht një statistikë. Kemi një rënje të popullsisë. Me 8%. Kemi një rënje të popullsisë me 8%, kemi një rënje të njësive ekonomike familjare, familje, po i quajmë, që vjen si pasoj e rënjes linçmërisë,
që vjen si pasoj e emigracionit vazhduar, emigracionit jo në përmasat dramatiket viteve 90, fillimit viteve 90, pa dhe më vonë, por edhe gjatë dekadës dytë të demokracisë, pluralizmit, një farë mënyre ka vazhduar, ka dhe mund të ketë dërshë e tjera. Skeptikët, zoti Pollo, për të bërë krahasimin, lidhur me vërtetësinë e kësaj shifre, marrin edhe ato të deklaruar nga Komisioni Qendror i Zgjedhjeve për para zgjedhjeve të 8 majit të 2011, ku ka qenë një shifër që shkonte mbi 3 milion atyre që parashikonte ky regjistrim, pra numrin e votuesve dhe atyre që janë nga 0 deri në 18 vjeç. Pra kjo shifër duhet shkonte mbi 3 milion. Dhe skeptikët e kanë paraqitur si një mos përputhshmëri statistikash. Qartë, po në këtë gjëra nuk krahasohen mollët me portokallët, as me dardhat, sepse Komisioni Qendror i Zgjedhjeve nuk bën numërim të popullsisë. Komisionit Qendror të Zgjedhjeve i dërgohet nga Ministria e Brendshme, Drejtoria e Përgjithshme e Gjendjes Civile, lista e të tërë banorve minus ata që nuk kanë mbushur moshën e votimit. Dhe është, mos gaboj, 4.4 milion. Po, minus lista, 1 milion e gjys. Lista e atyre, që lista e qytetarve shqiptarë që figurojnë në gjendjen civile. Por, një numër shumë i madhë për e këtyre është në emigracion. Një numër më i vogël, shumë më i vogël se i pari, janë ata që kanë vdekur, por për një arsye si e tjetër nuk është bërë regjistrimi. Zbrit edhe moshën minore, mbetet një total i cili, një pjesë e cili nuk ndodhet në Shqipëri, se ndodhet në emigracion, ose nuk është regjistruar. Pra, aty operohet me shifra formale. Censusi nuk ka të bëj me këtë gjë, nuk ka lidhje me përveç faktin që shumica atyre që janë në regjistrin e gjendjes civile normalisht jetojnë dhe këtu, po mund jetojnë edhe të huaj, jetojnë italian, amerikan, grek, turq, të tjerë në Shqipëri. Pa, diplomatët përjashtohen, sigurisht në këtë rast. Diplomatët nuk janë të detyruar, por po të duan, mund të përgjigjen pyetjeve kur u troket anketuesi ke dera. Unë di diplomatët tanë në Austri, ma kanë thënë, i ka vajtur anketuesi, i ka të doni, pa dhe më po përgjigjen, pa tjetër që po përgjigjen. Kishtë e drejt mos përgjigjen, bas konventës Vienës, po u përgjigjen. Nuk e di që kanë bërë diplomat e këtu shumë, por të tjeret që nuk kanë status diplomatik, kanë detyrimin, si çdo qytetar tjetër shqiptars, kanë detyrimin të përgjigjen, pra duhet them që censusi është fotografim i atyre që jetojnë në territor, që banojnë në territor. Që banojnë, bile që jetojnë, që banojnë, sepse... Ju ka shqetësuar kjo rënje me 8% e popullsisë, ju përmendët të lindshmërinë, përmendët demigracionin. Çfarë tregon? Po ta lexojmë për te shifrës, edhe në arsyet e prodhimit të saj. Ju shqetëson ju, si ministër? Është një... Lindshmëria e Shqipërisë është akoma e lartë, ka qenë shumë e lartë, por zhvillimi i mirëqenies dhe zhvillimi në përgjithësi ka quar jo vetëm në Shqipëri, po ka quar në gjithë Evropën, ka quar edhe në vëndet tjera të varfra, kur arrin një shkallë mirëqenje, familjet, dhe më thënë, qifti nuk bën më 5 fëmi, po bën 2. Nuk bën më 12, po bën 3 ose 4. Ka dhe qifti që kanë vetëm një fëmi dhe në ndojnë të mos kenë një. Ky është realiteti, kjo del edhe nga censusi. Pra, kjo vjen me zhvillimin, kjo vjen me mirëqenje. Është e mirë apo është e keq që këtu mund të hapim një debat që na mban edhe një orë tjetër. Po shqetëson pak dhe pjesa e emigracionit, atyre që largohen. Emigracioni, unë kam... Në qëpse lindje në ta konsideronim si pjesë në zhjetje personale, por shumë arsye, tek emigracioni, lëtë kuptohet një dhe një disi që nuk është i favorshëm, i mban njërzit larkë, nuk i mban në Shqipëri. Emigracioni nuk është, me ndoju, në këtë dekadë, në përmasat që ka qenë dekadë në shkuar, ka vazhduar një farë mënyre, për sa ko ka zhvillimet madhë në bashkimin e Europian dhe mundësi punësimi edhe pasurimi më të mëdha se këtu përbën një manjet, por nuk është majë që ka qenë, sepse tani që është realizuar lëvizja lirë, ka vajtje dhe ardhje, por nuk ka më vendosje për gjithmonë, si që ka qenë mentalitetin në vitet 90. Dhe nuk është se kemi shifra për të verifikuar emigracionin e kësaj dekade, por një farmasë edhe ajo ndikon. Një mundësi tjetër është që rezultatet e censusit të para 10 viteve janë prodhuar nga një metodologi dhe nga një disiplin pune më dobët se kjo që është realizuar në censusin e vitit 2011 dhe ka mundësi që të kemi pak shifra fiktive në rezultatin ati censusin. Pra e shqiptarët, banorët e Shqipërisë kanë qenë më pak se sa u shpallën edhe ato djetë. Ky është një dyshim, temi. Pra ka shumë arsye, por këto janë të gjitha objekt studimi, objekt vendimarje, objekt politikash është diçka tjetër. Unë përpoj që të them. Për një
për një shoqëri që ecën nuk po quaj plakje, plakje mund ta shikojmë në vende si Italia apo Bullgaria, se shoqërit më të reja janë mosh. Por në një shoqëri ku po rritet mesatarja e moshës, në një shoqëri ku po bie linshmëria, duhet parë që sistemi i pensioneve, sistemi sigurimi shoqërore a mbështetet apo jo nga këto të dhëna demografike dhe nga dhëna tjera ekonomike dhe sociale. Kjo është një ndër arsyet më të rëndësishme të realizimit censusi që të shërbejnë ndërtimit politikave ekonomike dhe sociale. Dhe konkretisht reformës pensioneve, cila është e prapambetur, dhe ne duhet të shikojmë ku jemi, ku shkojmë, sa mund të financohet nga buxheti dhe sa do duhet që kontribusit ta financojnë atë. Qoftë edhe duke gjetur mënyra më efikase apo gjetur mënyra që i përshtaten jetëgjatësisë së sotme, në mënyrë që ata që do marrin pension të jenë sigur që do marrin pension mbas 20 vitesh e mbas 30 vitesh. Po kjo është. Zoti Pollo, më ka bërë përshtypje ndër statistikat. Gjë që e thash edhe në fjalën time që se flasim për tre ligjet vazhdimisht edhe me drejtë, sepse është diçka konkrete lidhet me statusin. Ka patur një përpjekje majorancë opozit në ato shërbimet e mira apo i quajnë të bankës botërore për të arritur një konsensus. Përsëri opozita ka bllokuar, përsëri ka thënë jo edhe për këtë çështje, që është shumë e rëndësishme, pavarësisht se nuk merr atë dimensionin mediatik, zhurmën, vëmendjen publike edhe rëndësinë akute. Pasoja e saj është e jashtëzakonshme. Kjo është çështja. Megjithatë, zoti Pollo, ndër statistikat që do të vlerësohen edhe do të tregojnë, do të nxjerrin pa dhe problematika mbi të gjitha edhe ndërtimin e politikave të së ardhmes, më ka bërë përshtypje edhe një tregues, i cili përmbys për herë të parë një raport popullsisë urbane me atë rurale. Pra për herë të parë popullësia urbane e te kalon në shifrat rurale. Si keni lexuar ju këtë? Do të thënë që ajo që kemi parë në Tiranë, ajo që kemi parë në Durrës, që kemi parë në Vlorë, është që banorët nga zona rurale kanë ardhur në kërkim të një jete më të mirë për të vendosur në zona urbane. Dhe ka një bashkëjetesë të normave nga vjen derisa me një brez apo me dy breza me zhvillimin dominon kultura urbane. Është një proces që e ka njohur Italia, e ka njohur Greqia, e ka njohur vende të tjera mbas luftës dytë botërore që kanë patur një prapatok disi të prapambetur apo të varfër dhe ku nuk kishte më oportunitete ekonomike për gjithë dhe shkonin rreth qytete dhe ndërtonin shtëpi, filmi çatia në qoftë se ju kujtohet. E kështu me radhë. Kjo është e historia e Shqipërisë së këtyre 20 viteve. Në fakt ka bërë përshtypje edhe shtimi i numrit banesave, madje banesa shumë të ndërtuara dhe të tjera të mbetura bosh, sidomos po flas edhe për zonat rurale. Çka tregon një element të zhvillimit kaotik, le të themi, nga një ranë edhe mundësi më shumë, por nga ana tjetër edhe kaos. Në adresimin e shumë çështjeve. Derisa të zbatohet si duhet ligji për planifikimin urban, që është miratuar para shumë vitesh, po që duhet bërë përpjekje më të forta për ta zbatuar më mirë, jo vetëm nga institucionet qendrore, por edhe nga pushteti i vendor, do kemi probleme. Dhe po paktën legjislacioni ka avancuar dhe kemi disa raste dhe kemi një punë shumë të mirë të agjencive të ngarkuara që me disa bashki si Shkodra, si Berati, si Lushnja, si Himara kanë bërë planet urbanistike, të cilat janë të një standardi shumë të avancuar, domethënë, por janë shembuj që duhen Tirana po punon, janë shembuj që duhen ndiqen edhe nga bashkitë e tjera në mënyrë që të kemi një zhvillim urbanistik dhe një zhvillim ndërtimor të rregullt. Tani fakti që ka shumë ndërtesa është diçka pozitive, është që janë ndërdhur energjitë, janë ndërdhur kapitalet në një drejtim caktuar, a do jetë rentabel apo jo, kjo është një çështje e ekonomisë tregut. Nëse është një energji e ngurtësuar e cila ofrohen qiratë dhe çmimet e shitjes më të larta se sa duhet ofrohen dhe kjo është një pyetje, a vilet taksa për sipërfaqet e banimit si duhet nga bashkitë dhe komunat? Edhe këtu kemi dyshimet që si janë tafta ta vjelin këtë lloj takse, e cila do përbënte një presion që pronarët ta fusin në qarkullim ekonomik me çmime më të ulta se ç'i bajnë sot, eventualisht. Pra hap një sër çështjesh dhe bën presion pozitiv që të gjejmë zgjidhje ato çështje, të cilat mund mos ishin të dukshme, mund mos ishin të qarta ditë për ditë, por që censusi
analizat e rajonit. Në fakt, dalja e censusit rreth 6 muaj, 7 muaj largë zgjedhjeve të përgjithshme, ndihmon si qeverinë ashtu dhe opozitën në adresimin e politikave, më të drejta dhe premtimeve elektorale, sot absorboj qeveria këto rezultatet censusit. Unë jam i sigur që opozita, me që kam parë dherë tani, nuk është se ka ndërmën të ledzoj në i faqe nga buletini censusit, duke parë si si fletë në përgjithsi. Nuk i bësën fakt statistikat në Shqipëri, ka një dëshim të plot, statin e konsideron një burim zyrtar informacionit të qeverisë dhe të vetë kërë ministrit, si t'ili pa besushëm. Është një nga gabimet e mëdha që bën Partia Socialiste dhe Edi Rama. Edi Rama mendoj personalisht për shkak të mos njofjes mënyrës se si funksionon shteti dhe si funksionojnë mekanizmet. Është edhe një nga mund t'akuzosh për shumë gjëra qeverin, është kundështari direkt politik. Po, e them përsëri, jam lodh, do të thënë, ndoshta se kam përsëritur ai shumë sa duhet, megjithëse mund të jam bërë lodhshëm në parlament, që është një nga mëkatet më të pafalshme të një opozite që pa një arsye të vlefshme të sulmoi disa institucione të cilat jo vetëm qëndrojnë jashtë debatit politik, po janë edhe speranca të besimit publik. Banka Qendrore, Instituti i Statistikave e kështu me radhë. Presidenti edhe mund të kritikohet, është një figurë politike pa ndonjë pushtet të madh, po në disa momente merr disa vendime që dikush i pëlqen dhe dikush jo. Instituti Statistikave, Banka Qendrore, deri diku dhe ushtria, duhet jenë jashtë debatit politik të ditës. Fatkeqësisht, për shkak të nevojës për lajnit kia dhe për shkak të ndjerit keq kur ekonomia shqiptare... Por si me të mund të ketë qeveria për lajnit mira? Në këtë rast, dëshimi do të binte po një loj. Shiko, po të operosh me dyshime, më dyshosh edhe të nëna jote. Çështja është thjesht e arsyeshme në ato që thua, dhe unë nuk kam parë as për njërën, as për tjetërën, dhe as për shumë raste të tjera, ndonjë provë e cila do jepte këtij dyshimi të shprehur një shkallë kredibiliteti. Zoti Bollo, për ta përmbyllur argumentin census, sepse do duat ju pyes edhe shumë shkurt të lidhur me qëndrimin e opozitës për çështjen e statusit, sot lexoja një deklaratë Partisë për Drejtësi, Integrim dhe Unitet që amendimet që i bëri ajo ligjit në fjalë për një referencë të dhënave të censusit me ato të gjendjes civile ndihmojnë ato mungesën e surprizave që u shprehët ju në deklaratë. Në fakt ju ndihmoi një gjë e tillë? Nuk e besoj që, domethënë, çështja ishte a do jenë shqiptarët nën një presion saktuar, a do jenë shqiptarët aq plastelin sa që të mos deklarojnë shqiptarë për diçka tjetër. Dhe në qovë se kemi frikë që shqiptarët janë të tilë, janë kaq të përthyshëm, atëherë të fusim gjendje civile në mënyrë që të kontrollojmë. E pare njerë që kjo... O vëndë gjoba të, për ata që bënin deklarime të reme? Gjoba për deklarime të reme, gjoba për mos bashkundim, dhe praktikisht është një dilemë nëse ajo shtres, po dhe më thënë, a i grupi vogël 0.7% i refuzuesve, teorikisht mund gjobitet, nëse ja blenë të futemi kësaj, por nuk ka, ose nuk kam nga instati as edhe një rast, që të kemi dyshime, ase prova, që ka bërë deklarim të rem për identitetin e vetë, apo për përkacin etnike, qka supozohet jep gjendja civile, gjendja civile nuk jep element të tjerë. Pra, gjë gënjen për përkacin. Kjo nuk ka ndodhur, dhe besimi im është që njerëzit janë deklaruar si që janë, 13 apo 14% kam preferuar të mos të deklarojnë, por çfarë është deklaruar është autentike, dhe nuk ka patur nevoj të kërcënohen njerëzit me krahasim të dhënave tyre, me dhënat e gjendjes civile, apo të kërcënohen njerëzit me gjoba 1 milion lekë të vjetra. Shqipëria është një vend i lirë, me besim të qytetarët e vetë të lirë, të cilët lirish shprehen ashtu si ndjehen. Dhe është më e vlefshme që ta kesh deklaratën e lirë, genuine, autentike të njerëzit, që është i tillë apo është i atill, se sa ti tregosh një bastun apo një shkop nga mrapa në rast se ai bën një mëkat. Janë dy konceptime të ndryshme, dy botë të ndryshme. Do thoj, do e qëndroja fort Shqipërisë së lirë dhe qytetarëve të lirë. Me qënëse u flasim për vullnetet, nuk se politika, po i jep një shëmbull të mirë, edhe çdo individ, çdo qytetar, shqiptar në shprehje në vullnetet ti të lirë, kam parasysh të çfarë po ndodh me statusin, zoti Bollo. Është apeli që ka mbritur edhe nga rezoluta e Parlamentit Evropian, po edhe nga mbledhja e Këshillit të Ministrave, është i qartë për klasën politike shqiptare. Madje që t'ju bindin që jeni në rrugë të drejtë, ju kanë vënë edhe zgjedhjet e 2013-s si një test fort maturie.
Zgjedhjet e 2013-s do shikohen me vëmendje, përderisa zgjedhjet e 2009-s nga Udiri u quajtën kompetitive, u quajtën të standarde transparente, u vlerësuan pozitivisht, por edhe zgjedhjet zvicerane po të bëjë Shqipëria, nëse një parti e madhe që ka marrë, themi 45% të votave, pa pritur e pakujtuar, do deklarohet dhe thotë zgjedhjet janë të nxira dhe të sterosura, atëherë bota e jashtme do ketë të gjitha arsyet apo skuzat për thënë që shiko, zgjedhjet duhet të jenë me probleme, përderisa nuk i pranon një parti e madhe. Nga kjo ne nuk shpëtojmë dot. Nuk është çështje shqiptare, nuk është çështje jashtme. Nuk kam parë asnjë raport ku zgjedhjet të vendosen deri në vitin 2012 si një kusht i rëndësishëm për integrimin. Edhe një herë, unë mendoj që zgjedhjet vendosen si kusht, jo sepse zgjedhjet themi të 2009-s u panë si problematike. Cili doj që lexon raportin e Udirit mund të ketë një opinion të qartë për ato zgjedhje. Zgjedhjet mund të jenë të mrekullueshme kur një parti që humbet zgjedhjet dhe ku kryetari nuk do të marrë përsipër përgjegjësinë e humbjes së zgjedhjeve, sepse mendon që duhet t'i japi dorëheqjen, siç është rasti i Edi Ramës, thotë jo, nuk humba unë, po ishin zgjedhjet e këqija dhe mua më vot fitoria, bota jashtme, Parlamenti Europian, Asambleja OSBE-s, Shtetet e Bashkuara, Komuniteti Ndërkombëtar, me fjalë përgjithshme do thotë që por vërtet që ata procedurat i bën fite fit, i bën në rregull, votat i numëruan, dëshmitarët tanë, ata vëzhguesit tanë, na thanë që janë në rregull. Po kur një parti që ka marrë 40% votave dhe ka mbetur në opozitë, del në rrugë dhe thotë zgjedhni votën, këta nuk janë. Pra ju ja faturoni vetëm klimës mosbesimit që krijohet nga balët. Nuk janë, un po përpiqem të bëj një shpjegim, se nisët e that rezoluta e Parlamentit Evropian zgjedh kush për statusin e njërin tjetrin. Pra nuk e pam nga optika e brendshme. Ne po e shikojmë se si na shohin ata jashtë dhe ku i kemi problemet tona. Dhe un po përpiqem të them që sa do të mirat i bëjmë zgjedhjet. Përmenda zgjedhjet zvicerane, po marr Zvicrën si vend neutral që nuk e kritikon njëri. Sa do t'i bëjmë ne zvicerane zgjedhjet, në momentin që humsi, nuk do t'i pranoj ato, do ketë gjithmonë një rezervë, një dyshim. Mund ta dim fare mirë që procedura e zgjedhjeve, hedhja e votave në kuti, numërimi i tyre, shpallja e tyre, do kenë qenë shumë korrekte. Fakti që një parti nuk i, një parti e madhe, nuk i pranon ato, do i bëj këtë do, thot, dakor, t'i japim status në Shqipëris, pra të futet, hedhi një hap drejt familjes europiane, po këta do fusim ne, këta që nuk e ndajnë do, t'ishin zgjedhjet në rregull, gjithkush kështu do mendoj. Edhe nuk është për ti, do të thënë, ka edhe brenda Bashkimit Evropian forca politike apo qeveri apo vende që janë më shumë pro Shqipërisë, ka që janë neutrale, ka tjera që janë skeptike për arsyet e tyre, ndoshta të politikës brendshme. Po kështu ka qenë edhe për çdo vend tjetër. Edhe për vizat, se përmendet vazhdimisht Holanda, vendet e ulta. Edhe për vizat, deri natën që do merrej vendimin, nuk dihej pozicioni i Holandës, që do ishte abstenim apo do ishte pro. Rezultoi që ishte pro, Holanda votoi pro heqjes vizave 2 vjet e 3 vjet përpara, sepse kështu e gjykoi. Në atë kohë thuaj Holanda do votoi dikush thoshte do vër veten, gjë që s'ndodhi. Do abstenoi një... gjë që nuk ndodhi, votoi pro. Pra me këto bëhet zhurmë mediatike, kuptohet që ka thashë një herë vende që janë më skeptike për arsye të tyre. Sot ishte një eurodeputet e holandeze dëgjoj me shumë vëmendje, e cila në fund fjalës së saj përmendi emrin zotin Berisha dhe zotin Rama, ju lutem mendoni për Shqipërinë në këtë rast. Vonimi i statusit na futet edhe në një klimë të vështirë zgjedhore ndoshta zoti Polla. U mendoj që refuzimi i statusit ka ardhë për arsye, dhe më shumë kollaj të thuash Rama dhe Berisha, PD-ja dhe PS-ja, edhe të bësh një deputete holandeze në Parlamentin Evropian apo në Senatin e Hagës, mund ta thotë këtë sepse ajo është larg dhe thotë këta janë përgjegjës, domthonë qeveria kuptohet. Përgjegjëse më e madhe, po opozita ka një rol për të luajtur, duhet votojë për ato tre ligje ndër të tjera. Ky apel mua më duket normal, por duke qenë ne këtu ne i dim gjërat pak më ndryshe. Qeveria ka arritjet e veta, opozita i bën kritikat e veta, opozita pretendon të jetë nesër qeveri dhe nuk ka përgjegjësit siç i ka sot qeveria, por opozita ka përgjegjësi të votoj, sepse duke mos votuar nuk lë qeverinë që të përmbush, nuk lë Shqipërinë të përmbushi ato tre kushte konkrete që komisioni ka vënë, që komisioni ti propozoi vendeve anëtare, pra këshillit ministrave të Europë, të Bashkimit. Ti propozoi që Shqipëria të marrë statusin. Komisioni nuk mund të shkojë dhe ti propozoi, dhe të humbasë fytyrën e vet para shteteve anëtare, ndërkohë që tre copë ligje nuk janë votuar. Sepse thonë duhet edhe lufta kundër korrupsionit. Lufta kundër korrupsionit është tematikë. Shteti ligjor, lufta kundër krimit të organizuar. Për Komisionin Evropian.
janë për shtete antare të Bashkimit Evropian, tematizohet lufta kundër korrupsion. Korrupsioni nuk është diçka që merr fund me Bashkimin. Korrupsioni është një fenomen që ka shoqëruar shoqërinë njerëzore, por duhet luftohet dhe të ulet në nivele të tilla sa të bësh në këtë rastin ton themi, i pranueshëm për Bashkimin Evropian. Dhe debati për korrupsionin dhe për luftën kundër tij, edhe për ndëshkimet dhe për drejtsinë, ne do na shoqëroj shumë gjatë. Nuk është kjo çështja. Çështja është që në qofë se ne marim statusin, në një malizi arriti pare një vit, dhe më thënë, një vit më vonë, në posi mori statusin, qëllje negociatat? Ju qëllje negociatat, me një periud 12 mujore. E një të agjendove... Serbia është shumë pranë me pranverën artëshme? Pra, momenti i negociatave, të paktën qërë kam të gjuar unë nga vënde që janë pro statusit për Shqipërinë, që nuk është statusi kushti real, statusi është një diçka simbolike, është një moment që nuk ka dhe aqë dhe me thëni ligjore. Hapja negociatave ka do me është me pasoj. Statusi është një deklarim dhe është një stacion për të kaluar të çelje negociatave. Çelje negociatave është dara e vërtet ku mund të shtrëngoj dhe liroj Bashkimi Evropian, cilin do shtetë antarë, dhe këshu e ka përdorë. Dhe rekomendimi ishte që qështit e drejtsis, ku përfshien dhe qështit e korupcionit, e të krimit, e tje e me ratë, të diskutohen dhe të kërkohet zgjidhja, dhe të kërkohen standarte, dhe të kërkohen rastet e ndëshkimit, pikrish gjatë kapitullit të drejtsis, drejtsis e qështet brëndshme, justice and home affairs. Me qita të për të përmbyllur zëtë Pollo të bëm për shtypje sot e evidentoj dhe nuk merdi dhe aqë mirë kretarja grupit të eurodeputet dhe grek që Shqipëris, ndryshën nga vëndet e tjera Balkanit përëndimor, kjo vones nuk i vjen nga jashtë, nga mardhënjet me të tjera, të shumë të vi për Macedonin, për Serbin e kështu mëra, i vjen nga brënda. I vjen nga brënda dhe i vjen nga opozita dhe i vjen nga zoti Edi Rama. Për majorancën, për opozitën vjen nga majorancën. Dakord, po... Faj do vetë jetim në këtë vënd për një kohë të gjatë. Jo, jo, zonjë, ka... Do merë një përshqipër njëri nga palet të bëjnë nënën ose babajnë, tu është përgjigje. Shumë kolaj të bësh neutrali, në shumë kolaj të thuash edhe ti, ose ti, ose ti, por ne operojmë një teren konkret. Në qovë se ljargohemi prej ti, bëhemi të pavërtet. Rruga drejt Bashkimit Evropian dhe antarësimi Bashkimit Evropian, rruga është e gjatë, antarësimi është i vështirë. Ne nuk flasim për këtë. Ne flasim për një nga stacionet drejt atij qëllimi dhe ky stacion nuk është as më shumë dhe as më pak se statusi kandidat. Them dhe një herë, statusi ka një natyrë simbolike, i jep Shqipërisë mundësinë e përfitimit nga 2-3 programe komunitare që sot pa status, vetëm me marrëveshje stabilizimi asociimi, nuk i merr dot dhe hap rrugën për vendimin tjetër që është çelja e negociatave, që është një Po gjithsesi për të shkuar deri aty do të kalojmë gazetën 2013-s me urimin të tregoni maturi. Patjetër, patjetër zgjedhjet duhet të jenë të mira tjerë, po ajo nuk Ajo është në regullë, dhe më thëmë. Qështja është që ne nuk kemi shansin që në dhjetor të hapnim negociatat, sepse nuk shkon, nuk bëhet, është e para kurshme, është shkelje procedurës. Ne kishim shansin për të marë statusin kandidat, asë më shumë dhe asë më pak se statusin kandidat, në rrasë të votonim tre copë ligje, që nuk janë e gje e madhe, për përmbajtën e cilave bim gjithë dakord, po kushtëzohen me qarkun e fjerit, bashkinë e Roskofeci, me këtë gje me atë, sepse Nuk e do. Nuk do statusin, sepse nuk po themi që nuk do Evropën detyrimisht. Po dhe mund të themi, mund të sa themi, por, do me thënë, marja statusit, tani është e qartë, do me thënë, mos bëjmë, do me thënë, shihemi si struzi, e themi e ka ky edhe e ka ai. Nuk do, sepse erdhën zgjedhjet. Marja statusit mund shtonte 5.000 vota, mund shtonte 50.000 vota për Partinë Demokratike. Në politikën shqiptare me këto diferenca rezultate është kushdo që tjetë kryeministër i nesëm të druhet opozitës që të të ketë përbalë. Kështu që diskutimi bëhet në rreth vicios. Por, përgjegjësia nuk është e njëjta. Është Partia Socialiste dhe Zoti Edi Rama që nuk pranuan të votojnë për këto tre ligje, është një vendim që do ishte më mirë të thonin në mënyrë ndershme, nuk duan të votojmë. Se statusin, Edi Rama deri diku e ka thënë, vëmë ka pëlqyrë se ka një lojt, statusin do bëhet në bazë zgjedhjeve. Statusin do të bëjmë bazë zgjedhjeve kur të bëjmë zgjedhjet mira. Pra, unë nuk e dua, pra dhe unë tim, unë nuk e dua në dhjetor. Unë e dua në bazë zgjedhjeve, të ashtu 6 muaj. Dhe kur është 6 muaj, nuk do thot që të nesme në zgjedhjeve, Evropa do lirë gjithë punët e tjera, do mërët me statusin Shqipërisë. Ato kanë kalendar, a plus i kanë halet tjera, kanë edhe kalendarin... Mund të shtyhet shumë gjatë. Mund të shtyhet edhe shumë tepër. Dhe ajo që duhet të them unë është që çdo politikan, çdo parti politike merë vendimet e veta, dhe në bas të tyre vendimeve gjykohet. Gjykohet nga opinioni publik, dhe gjykohet nga elektorate kur vjen koha për të shkuar në kutinë e votimit. Ajo që ne shpresojmë është që ata që kanë votuar dikur Partinë Socialiste, dhe që duan Shqipërinë në Evropë, të kujtohen që
për interesat voglat partis, ky zotëri dhe kjo parti nuk lejuan që në 10 orë të vitit 2012, Shqipëria të merrte statusin kandidat, as më shumë dhe aq më pak se kaq. Një argument që blen dhe për Partinë Demokratike, e cila kërkon votën e saj në këtë rast. Po, patjetër, që dhe ne do i themi që ne do luftojmë kundër bllokimit, dhe në 2013, në qershor, shqiptarët do votojnë për shumë gjëra, kur të votojnë partinë. Sigurisht. Por, ata që duan të ecin drejt Evropës dhe të çajin murin e bllokimit që ka vendosur me mosvotimin e ligjeve europiane, Edi Rama, duhet e kanë parasysh që nëse duan çarjen e këtij muri, nuk mund të votojnë atë parti që ka bllokuar, atë parti socialiste që ka bllokuar. Ky është një argument që mund të përpiqesh thua apo ashtu, po besoj që kjo është edhe po të mos afroja unë, publiku e ka qartë. Dhe socialistët do bëjnë vetëm. Unë ju falenderoj që ishit në studion e ABC News për dy tema të rëndësishme, censusin dhe statusin. Sigurisht që keni qenë fokus edhe me projektligje të tjera të miratura që rezervoj rastin t'ju kem në studio sërisht. Faleminderit. Isha me zotin Genc Polo, ministrin e Inovacionit, Teknologjisë, Informacionit dhe Komunikimit, sigla më pas në studion më tjera zhvillime.